Në zbatim të vendimit të gjykatës së posaçme, Agjencia e Administrimit të Aseteve të Sekuestruara ka caktuar personin që do administrojë pasuritë e biznesmenit Ylli Ndroqi, vënë në sekuestro me kërkesë e vendim të SPAK. Sipas vendimit të AAS, administrimi në 26 pasurive të futura në listën e bllokimit do ta bëjë Arjan Baci deri në përfundim të hetimit të gjykimit me vendim të formës së prerë, nëse pjesën 51% që ka kaluar në sekuestro do ta marrë shteti apo do t'i lihet pronarit. Sipas dokumenteve zyrtare që disponon Pamfleti, rezulton se personi që do administroj pasuritë e Ylli Ndroqit, që shprej datës 5 dhjetor 2017, administron dhe kompleksin Santa Quaranta e 63 pasuritë të tjera të Kelment Balilit, ish drejtor transporti I LSI, për konfirmuar dhe si Eskobari familjes presidenciale, Kryemadhi Meta. Kujtojmë se Arjan Bacin, për administrimin e pasurive të Kelment Balilit, e ka propozuar ish ministri Arben Ahmetaj më 21 nëntor 2017, ose vetëm një muaj para largimit nga posti ministror, I njohur si prerës shiriti dhe klient VIP sekret në resortin Santa Quaranta. Ndërsa si administrator të pasurive të Ylli Ndroqit, zyrtari Arjan Baci është propozuar nga Plaren Ndreca, sekretari përgjithshëm I Ministrisë së Brendshme, e cila qysh prej muajit shkurt 2020, ka në vartësi Agjencinë e Sekuestrimit të Pasurive të Krimit të Korrupsionit. Por çfarë bëhet me pasuritë që sekuestrohen dhe me të ardhurat që sigurohen nga përdorimi I tyre deri në vendim të formës së prerë të gjykatave, në vijim fakte konkrete. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.